saj në formën e instalacionit që përmban titullin Earth and Sea, apo Toka dhe Deti. Kjo vepër artistike është shfaqur në formën e një flamuri në kuadër të projektit të quajtur The Flag Project, që do të valvitet, pra është valvitur në fakt nga data 1 prill deri me 1 maj, plot 1 muaj. Që ne kemi në lidhje të drejt për drejt me Skype Teutën dhe ta përshëndesim. Mirëmëngjes Teuta. Përshëndetje Teuta. Mirëmëngjes. Mirëmbrëma për ty atje, nuk e di çfarë ore është për momentin. Këtu është ora 1:25. Teknikisht jemi ende mëngjes, e dhande vetëm se është më errët. Teuta, si po ja kalon? Besoj se kemi mbajtur shumë vonë apo jo? Mirë, duke lexuar. Kështu më radh. Si kanë gjenë këto ditë për ty, sidomos pas së realizimit të projektit që nga data 1 prill tashmë është vendosur edhe valvitet të projektit yt? Mirë, kam qenë shumë ngarkuar me gjëra të tjera, mirë, po përndryshe mirë, çdo gjë ka shkuar mirë. Na trego pak ma shumë për Earth and Sea, instalacionin që është përgatitur nga ju. Keni dashur që përmes ti me përcjellat harmoninë mes tokës dhe detit, apo jo, e cila përputhet edhe me ngjyrat që ka flamuri. Po, kjo instalacion është hera e tretë, më duket që është në pran projekt për këtë climate change, do më thonë për ndryshimin e kohës dhe marrin pjesë, do më thonë, disa artista rreth gjithë botës. Kështu që unë pregadita jo për atë, mirë për pregadita një punim të ri në Pëlhur, dhe në basi ishte hapër aplikacioni, atëherë unë aplikova dhe ndërko ishte pranuar punimi mes të gjitha tyre artistëve tjerë që morën pjesë. Tërkote Uta, besoj i lumtur që je një shqiptar aty në mes gjitha atyre artisteve nga gjithë bota, dhe në qëfëse mund nga të regosh më gjërësisht për kuptimin dhe mesajin që doje të jepje në përmjet të veprës tënde. Unë paraqita dy ngjyrat në këtë punim. Shumë e thjesht, shumë njërë modeste, me një këthjefësi, me një pasuri, në një njërë abstrakte se si e paraqes tokën edhe ujin apo detin. E këto të dy palë dhe më honë bashkohen në një, edhe këto e bonin një ndërlidhje që quita onë si dhe më honë radhitje, ashtu si shradhitje toka uj. Kjo vepër në një mënyrë abstrakte, moderne, dhe më honë simbolizon një mënyrë një paqen, qetësin, rritjen e ambientit, se si të kujdesen për token, se si të kujdesen për njëni tjetërin një mënyrë që të vazhdojmë të jetojnë në një ambient pastërt. Mirë po, projekti ka një qëllim të njëjtë për masa matë moja, dhe më honë në gjithë botën, kështu që u përputh kjo tema, edhe atëherë unë aplikova. Normalisht është një mundësi që në fakt e kemi pa vazhdimisht edhe artistët përmes punës të tyre, çfarë do qoftë ajo, janë mundu që me cil mesaje në bas të situatës në cilet edhe gjendet bota në këto momente, ndërkohë që për juve si artistët po besoj që është që mundësi shumë e mirë edhe nga ana profesionale që me qenë e përzidhur bashkë me shumë artistët tjerë nga gjithë bota atë. Po, sepse dhe më honë kurator që bojnë për zhjedhjen, janë kurator profesional dhe është një projekt që morën pjesë artistet shumë atë mlaj, që dhe më honë artistet e mlaj botëror, këti shekullit njësteni, dhe më honë kjo për zhjedhje është rigoroze, dhe atëherë është më rëndësi me morë pjesë në një grup të artistave që e ka një mënyrë një hapsirë të madhe të artit, që non-stop marrë pjesënë për evente të mëlaja dhe rëndësishme që i përshin artin figurativ.
Ti kanë qenë përshtypje, Teuta, nga njerëzit që kanë qenë aty, nga profesionistë të fushës? Tashmë jam bërë 6 ditë që valvitet flamuri aty. Disi, unë isha të shtunën, tashti të shqyqoj, ishte një knasi shumë e modhe, se është një vend shumë rëndësi, që gjithë bota, dhe bënë thonë, është qenë një njërë, është mesi i Manhattan, është një mundësi e mirë që njerëzi që vizitojnë, gjithë bota, dhe bënë thonë, shqyqojnë, njëjtën kohë, ishte aq mirë e vendosur, domethënë, unë mendova që do të jetë një shtyp pak më i vogël me titujt, me figurat, mirë po ishte në mesin e qendrës, që ishte vendosur një shtyll me dhona, domethënë se çfarë kuptimi ka projekti për mjedisin, edhe domethënë në një mënyrë përshkruan se kush është organizator. Organizatorët janë domethënë misioni ndërkombëtar United Nations me gjithë muzeun, domethënë që përfshin muzeun e klimës në këtë periudhë për masat të mëdha. E kuptem. Mirë, Teuta, ky të vepra, jo vetëm jotja, por edhe shumë artistëve të tjerë, do t'jenë deri në 1 maj, në ndërkohë ke planet të tjera, cilat janë ato, çfarë ke ndërmend dhe do të bësh ditët dhe muajt në vazhdim? Unë, në përgjithësi, në vazhdimësi, ashtu punoj pa ndalë, do më thonë, për momentin jam duke punuar në një seri me tematikë gjeneratat e lire. Jam duke punuar në një shtyp të grafikës edhe përgatitem për një solo ose një ekspozitë personale në Kanada. Edhe mendoj që do të vinë në Durrës, gjithashtu shpresoj që diçka të re në Kosovë, edhe non-stop domthonë jam në përgatitje. Mirë, ne të presim këtu edhe për ekspoziten, edhe shpresoj që gjithçka të shkojë mirë dhe të realizohen edhe planet tua si artiste ashtu siç e ke paramenduar dhe të jetë një vit sa më i mbar për ty. Faleminderit, gjithashtu. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit shumë që pranove të ishe me ne. Mirupafshim edhe në shumë punë të tjera. Jemi sigurt që do të ketë shumë bukura. Faleminderit shumë. Faleminderit nga New Yorku. Nga New Yorku, do shkojmë me pak pamje të Prishtinës sërish në kaq më pas.